Një pozicion i ri. Aha. A e ki pa është pres ka dalë një pozicion i ri. Veç kuksian si e ti mër të shifsha ato rob, po shko hiqe atë adresë, e ke kuks. Veç kuksian si e mër ta shifsha atë motër mu më pjell. Dangerous position quhet, Shpres. Pozitë e re ka dalë. Pozit për shka? Pozitë lakmije. Jo bre. Valla jo mër burr. Po u lodhë më Shpres. O Për vëlla. shembull e Shpres, unë kam qef ti të më rrejsh mu në shpulla. Që është me të rejt, ju pjell ca më? Që të thosh? Ha më i Shpres, a e shef? Që të thosh? Unë për zotin, veç me luk drunit kështu. Po, aha, Mara që edhe ato me e oklogis prap, edhe më ka krija. Prit një sekund, prit. A e shef? Ti me luk druni, dikush e do dhe me kam karrike. Po. Po, atë thosh. A Edhe ti me gishti, pa edhe gishtin kam qef me mashni Shpres në si. Gjysh? Gishtin sy ka që m'ja qërru syt. Ja, Nuk ka që shtu se di kam rëp. Ja, për që shtu jo. E mëson. Me Shpresën shka s'mëson. Jo, me Shpresën një, ti ke thonë, se Shpresën se ka ditë pse me ja shti gishtat në sy, s'di gjon. Po, nëse dhe, që ati imagjinatot më qojnë në Ka Shpres. të zot Shpresa, fort e mirë, kon këtë ju më keni prish. Si të kena prish, prit i herë, kret ju me të prish, ne? E, jo, një gam, e po, ju më keni Shpres. prish. Si, mër? Po shot më odhin zot, po. Unë? Ju të fol mbrapsht, më keni prish edhe mu, se unë e fort Jo. Jo, më Shpres, ti prish para 20 vetëve. O klub. A i ta në gjuhër klub. Edhe mrapsht, thot. Jo, mrapsht për para, po, ama për mrapsht. YouTube. Shpres, ti ma para i prish, o Shpres. Jo për zotin jam kon, Mos jam ban be, unë e të njoftim të prish para 20 vetëve. Qish? Ja. Pasha zotin, po. Jo, thojka. Ja për zotin jam kon e marrushme. Jam kon bet qike veç jo. Pise e ki fut një ishin klapa Shpres ti mo, s'ka pas për tije. Jo, më Shpres. Ti mu po më akuzon, Shpres, kqyre. Unë e kam qef. O Fatmir, merja vllai qatë foto, e ma qot vllai tënde. Shpres, ti e di që unë e kam qef me pas fërkime dhe shfërkime me ti, se je shumë e bukur dhe nuk resistoj O dot. Kiriakos, o king. Sa i përket, më keni prish, nuk më është me më akuzu për diçka që unë e që ti mu i ta lipi s'mrap. Që ishtë prisha unë e ti? Mos Qaj gjimo, të thonë me plak, se je si jem vete. Se unë dola, mos fol qështu fjalori, se unë s'jam për shët fjalor. po shok, nuk është për asë fjalori që po menon ti. Jo, qështu, jo, ti vlla, që të thonë, or ti djalë. Po shok, po ti shka i tu menu se unë e po foli për loj. Qaj loje, më? Loj më në TikTok, 57 pik. Kjo nuk ma le mu asnjëherë. Thot ta ngulin fund. A më thu Shpres? Jo, nuk thom qështu, thjesht kur Balen. Po, Alex janë fjalë të Albanit. Nga në modër. E, mirë s'po foli hiq në fjalë të Albonit, po ti gjithmonë të është ti ta ngulje. Ja. Prit, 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 prit. Shpresa, prit. Po, ja si. Kur a hyn. Me Vali Corleonen, ja nisi me fol pis. U Jo, gjetë kush pas ka prishë i Shpres. jo për zotin Alex, unë as atëherë s'kum fol. Fatmiri, thot. Edhe Fatmirin unë e besoj Fatmira, përgjithësisht. Fatmira Qica. Po, po, rop. Ja, dikur A ka e thonë. Fatmiri. Fatmiri e di san. Fatmir. Unë s'kum fol pes për zotin kur. Duket se Vali Corleone e ka hyp në galaksi e kanë shku në Mars. Jo, Ai pas ka prish Shpres ti. Vali Corleone, mo po. Vali Corleone të pa prish ti e Shpres. Galaksia të shpërthim të Valit Corleone. s'po Vali mirë. pas ka prish e Shpres. Jo, për zotin. Jo, mos na akuzon neve se Unë, Po, me po. Vali Corleone një herë në jetën teme jam hin live. A ka prish atëherë ajo? Mu jo. Asone s'të kam prish. Si pas informacioneve po foli. Jo. Shpres Corleonezja. Shpres Corleonezja. Nga familja Corleoneze. A ja bajsha i Shpres kështu si Po tigër? do, Ah, Unë jo. O familje. Pas unë jo. Unë kur jam fut, në fakt, vajzë kolonën Po, më po. ka qu live, unë e kom pranu. Edhe kur jam qut nesër në mëngjes, një javë ditë, Po, më kanë jo, qu në depresion. Po kush të ka prish sipas teje pra? Që për shembull si çifti yt, ai tjetri, ai që qështu të fol pes. Po jo sir mbret, jo tigër djalë. E, Jo ti kush sen, ka prish. O ja siro gjiganti vllai, duke sa shtan jetën në në motër. Figure madhe të princi shqipoj. Shpres. Mos e akuzo Bravo. princin se princi nuk të ka prish. Ah, ja sir, ma ki knoq zemrën e zotit. Nizami, une tregoni ju një herë që shpresa ka fol flet. Një herë. Po, Thuni që e keni pa shpresën që ka fol flet. Kur? Eh, Unë po. Ja. i qik muhabeti e don pak shaka. Për shit punë, për shit punë të adhurojmë. Po ja sir ta zemër o tigër. Zot. Shpresa kur fëlliq jo, po shpresës këtë kesh në një marrën si dopsim, apo kupton e ha shpresa e tha një fjalë. A pa në ta bo një pyetje unë e ty? Për para jo, kohën e fundit koqa ja ke nis. Hajt bez gallzoma për shembull një fjalë. O rask. User faleminderit shumë. Po ja sir ta zemrën o bro, o gjigant djalë, o tigër. Për dy, për dy sa kejtë bre? bashkë. Shpresën është vështirë, Ma e prish. vështirë me me kuptu njerëzit në bisedë. Ti more princ se ke prish. Ik be bajo, e pas na prish unë. Po Fatma. Ma një ke trujt zot jo i gjigante. Double tap and share, o ja sir o gjigant djalë, figurat mëdhojat e princit. E, oj shpres, ti përpara nuk i kone prish, po thu që i prish për mas. Si? Apo, ti nuk e konë përpara e prish, po thu që i prish e, për mas. Alban, më sa mot. Pa, ama në kuptimin e fjalës tash. Një nëse s'po tham kur zha. Kështë me demek që. Po dal kejt. Hajde, po dal kejt, hajde. Hec, që, po të lora. O jasir, o gjigant, vlla. Të dua, o gjigant, të dua. Do pak si me... Okej. Kush prishi ti? A, shpres, të kam koment e përpara ti si ke leju kërkonin me fol e tash po. Shkoni me follow, kush nuk na ka follow, ju nuk. Njerëz, ndoshta unë tash që jam pi, i, i kom bo ndoshta edhe do vjet pak ma shumë, se tash unë jam që 6 vjet gati në TikTok, a kupton, edhe nuk i marr shumë për zemër do sene çka mu nuk është që më preken, këto janë kaluse, këto janë për shembull gjona që çdo kush i fol me shoqni, me ty edhe në familje, në grup shoqëror, secili i fol këto fjalë. Ama unë fjalë të fleshta kur njes kom fol, ngacmime kom bo, edhe unë se shoh të, të keqe atë gjë kurrë asnjëherë. Thjesht janë sene të lezetshme, për me qesh ka një herë, për, për me hek ka një herë edhe nervozitetin. Bravo, shpres. Fiks. Unë për shembull nuk jam si Al Albani që i fol do fjalë, unë si flas. Unë, Kam shpes mendimin në shpes, fikse ke për zotin. kurse unë shpres rri për mi mendim, se e kam edhe një mendim unë. edhe unë du me e shpre, me ta mbështet. Të drejtat e barabarta jena të lujt treshe vetë a vetë. Jena të lujt treshe vetë a vetë. Aj ta mbështet. E, e, Kam mendim për mi mendim shpres. A ti mendimet e tua kur s'harxohen? Çfarë tha shpresa? Unë jam me shpresën. Si ti me shpresën, Alex? Mendimin e shpresës. Në mendimin tim. O Alba djali, trujt zotit, zi e që E mirë, shpres. Me që ki që nga me mendimin tanë. Unë e ku jam? Unë nuk e di a jeti në me mendimin, me mendimin tim. Ti më the, kam edhe një mendim ma shumë. Nëse do me ta bo qefin, ta mbështes edhe unë mendimin. E, nuk je qefti me, nuk je nevojë që me ma mbështet mu, mbështet Po nuk jam, po jo be unë nuk jam i gutshëm si Alex Visha. Unë e kam kam qef ta mendoj një, Da e troj, o vot me. ta mendoj një, pastaj. O O Jasir, trujt zoti Jasir, ma njoke, falnderit. O Jasir Sulejmani, o bruski jam, të dua pa fund. Falnderit shumë, shumë, shumë. Une nuk e kam nijet Shpresë me të prish me mendimin e Alex Vishës. Alexi e ka dhonë mendimin e vetë. Une duhet pak mu menu. Se shti ti ki hongra si shkakallësh edhe s'ta kam fajin une. Jo që çka kolla, çka m'djeg. Po, dikush tjetër djeg, te une kërkon ujë, me të shuk. Po kërko Ja. te Alex. Ja, Aleksi, jam... Unë me dasht me kërku e kërkoj, pa ma thon askush. Kështu që desa se kërkoj, unë jam në rregull. Jo, besë se ne kërkon. Janë do sene që nuk kërkohen në Shpresë. Desa nuk e kërkoj, jam në rregull. Kaq. S'ki e takat me kërku. Pa shperë, ke fillu të u po ma ketë sonë që të këtë e fundit. Oh, çfarë ta Po ja se, manjoke, faleminderit, o ja sirë, faleminderit nga zemra, bro. Mirë Shpresë, ta baj një pyetje. Hajde bot. Kishit mu ndje sot që je e prishur. Apo E një prishur në si, ja, në çfarë në çfarë Po që në kuptimin e fjalës në fjalor. Ja, ja, në çfarë kuptimit, hajde. Qëte? Rëndë ka me ta mshtjell, Alban, rëp. Qëte? Ka me ta fut, në gjë shumë. Mos fol, rëp. Hajde, Alban. A Emër di pse Alban. nuk ma mshtjell Alex mu e, Shpresa. Emër Alban. Se Shpresa e di që Shpresa, Shpresa ma ti o rru. Po, Veç pa të vjen, veç të vjen me bo llaga llaga. Kupton veç të vjen? Bravo. Haj. Se Shpresa ma ti. Ma ti. Ani be Shpresë po foli hiq, po ti e di që mu më thot suportusi nga të mu pak, më mashtron gifti. Atë kam thonë mos më zin për të madhe, se unë jam si ai lepri me t'u afru i hungji vesht. Hej, një gam, pse s'po të mashtro gifti me Aleksin? Ose ma tjetrin. Pa Aleksi, Aleksi ma mshteti 23 loja më. Çfarë menimit jam? S'ka rezultat. Se besoj që Aleksi është person që ta pështet. No, rëp të shpisë. As ekziston në Shpresë, sa të jërë. Në është aty, edhe mundem me ta mshtet në për lojnë. Ka Albani as nuk e shoh hiç, rëp, se kam listë. Bravo, shka më shka. Alex! Kozaki të kishe mush, se më tha Kozaki. Mua jo. Ja kam mush rëp të atije. Ja kam mush ati, kam qenë cyt rëp. Se po ta po bejo Shpresë, për zotin e. E, më Shpresë. Ti shpe ndjen vetën që... Ti shpe ndjen vetën e Shpresë që e prish ka goja, pash zotin. Jo, për ti ka dalë mëri herë se, ej, pse mëri gjithmonë na shqiptarët e kem... Po ti ta mush princi, më i shka pi thua, Ali. Me Gjua shqipe. Po ti ta Jo. mush princi, më jo i Shpresë, Jo, shka pe Alban, vetë se Alex. ti se kis atë faqen që me ma mush, veç Aleksi munet. Ma jep si katalog, Alex. Ja, ja, s'ka ty lidhe me katalogje. Jo rëp Po, ka ku? dhe Albani. Ja, e ka edhe Albania? Normal, e O rëp kam. ta mush, ta mush. Kush, Alex, po ky s'ta jep një gam, ky s'ta jep shurrën për Me analizë, ba po të me unë thonë diçka tjetër. Ta mushi në e motër që di të shtu, e pas Ky ke s'ta të jep prish. shurrën për analizë, ta jetu e di që ky për një gift del meq. Nuk po thu ti me të shurr, po thu me ta mush. Po dhe me ma mush, me gifte, e din Alex. Mushi edhe ta teprojo i Shpresë. Pasha zotën e madh jo. Me gifte, shka po do me të çu, fol. Fol, veç që legojen. Se shtim ki prek në sedër. 4K. Një A ki? unë, ti Aleksit. Ja, ja, 4K, për një personit është, direkt. Ku të kthehen haxhit pinaq. Ku pi lip ti 4K, o jezi. Ku pi lip 4K, zoti një. Borq mi lip. Qoqit thot s'kam veç një kë. Po këto Tarzan, a i t'ja mush. Pa. Më pa të thoni herë i rrafshit tash ta... ai the- Banja xhungull, o Tarzan. Valla e i rrafshit më ka shkrujt. Banja xhungull, o Tarzan. Ai te po Shpresë se po prit kënë njerëzit radhë me ta mush. Ai te po Shpresë. Ej, veç me ren, veç me ren. Të na më akuzoni mumje. Ja, ja, une e kom për qera sene, çka menon ju, unë nuk e di. Qa ta shka e menon ti? Qa ta shka pe kërkon? Une, une e din Alek se çka, çka, çka kem folë. E. Për me ta mush, po thot Tarzani vllajt, lunën i denime e cili pe qet shurrën më larg me shpresë. Hajde shpresë kallzoj ta kati. Analizat në bazë qurrës t'i bojmë. Ej, zot të rutë. Alex, tregom qysh duket, e, ama sinqerisht po të pyes, si të duket Albani ty? Ama mos e mos ma bë, mos e mos ja bë rrafsh. Në përgjithësi si duket Albani? Si djalë, po thot. Si duket? Albani, më duket 2 metra djalë, me flok po, i pashëm po. E kam ble veç për ty. A e qat qa thot o shpres, edhe duhet ma vlerësu këtë gjan për zotin. Okej. Rash, rash në ty, thot. Duhet ma vlerësu o shpres, a e shef. Kjo është më e pakta që mund ta baj. Për ti e çaj, Kon. Maicën. Ah, Ani pse e kam ble sot? Për ti e çaj, në dhe. Alex, unë thash, ti leti djalë 2 metra, se na të e, peshohim, flok ka, mjekër ka, i lynë qështu flok kur t'i thihen, qështu, po, E, me shpres. Nuk u mbe kimja i shpres. A ki Unë pa besoj uk se- që si be kimja, më Unë falë. besoj me bëhet për shembull ti beqare je, ky beqar, shkoni si Ja, ja, ky. nisi, O big G. ti beqare, se unë s'dvet ta për beqare, për, për, për që beqare, për... Nuk po e kuptoj në çfarë kuptimi. Më le, më le pak e, të ndërhi sepse s'pe kupton Aleksin çfarë kuptimi. Ja, që, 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 Shoku për shoku në ditë ftira. Apo Alex? Jo Alex do me e morë mendimin tan se Po ka jam herë pa tu o vlla se pas ka i pëlqim, ndaj te je edhe Bravo. kjo po ma e ditë se çfarë. Po unë e marova tu pas pëlqim herë na tjetrin, e herë na tjetrin, e si, si ti dikush, unë në çdo kohë ka një pëlqim e kam. Edhe normal duhet me pas ka një pëlqim, se derisa se ke një pëlqim nuk mundesh mu fut live me ta. Po Po, ama pikërisht ato, edhe si ato ki, sa më dhonë. ato nuk i ki akuzu që të kanë prish. Unë e po akuzona këto. Atëherë, shpres kështu. Jo, s'është e vërtet. Okej. Në një tryez të rrumbullak shpres mujnën mu kon katër topa. Përballë është një moshkull edhe një femër. Femra thot, po lujmë. Doktori më ka thonë ti vunë, të qohën forma trupore pa dashje. Tush me kap stekën e biliardit shpres. S'kam shka me bo. Unë e s'di ndryshe shpres. Unë e veç në një bire, biliard kam lujt biliardist 20 vjet shpres. Unë e ta gjigi lojën i bin tetë që dire. S'kam shka me bo shpres. Po, po, Gjegët loja. Alex, a e kishtin tetë që ndonjëherë pa, pa dashje kështu? Pa hiri po e kam fut. Po. Për shembull, i ka ra treshit, ka hi tetë që pa hiri. E Me kam hum fals. lojën. nish. Po. Me fals. A gjigët loja shpre, Alex? e, Po. ku pi gjeni ato bira? Në biliard. Gjashtë bira ka më i më i zoi. Sa bira i ka? Gjashtë. Ah, okej. Po një me. Dy në përqoshe, dy në midis. Si katër në përqoshe, dy në midis, po. Dores për jarit i visha. A një një e një fytyrën e more, a unë e mora fytyrën, apo fol Albania, apo fol Shpresa? Që s'pe Albania ka kuptoj. pas. Albania ka pas ftyrën e martë. Që, unë llogaritë, Oj, unë po në live-in djali. tem, thot fytyrën, a ty ta mora fytyrën, se më ke pa pill ti, mor çko luja, çko lana, kush e di. Ta qetësoj me një Po pikë. Albo. Shumë shumë. Pres, qetësoj zemra ime. Pa e ka Allah hile mos na shërdha. Qetësoj zemra ime, qetësoj. Se na të lujt biliard. Nuk i kena birët se s'në Kqyre ti ato nanën tonë, motra tua, mos ta marrin fytyrën. Kaq e ki, boll. Le mos u merr me komentuesin sa e të nervozohen. Rri këton se gjegët loja, se peshtin të që ka ba gabim të na mos Po shtine bra Alban, mas Ma ki hup që shton kontrollën të na s'kam ditë cili top ti bi. Lem njerë të jam i sakt. Cili sport E kom pëlqen naj- ma shumë E kom ti naj ti o moderator shpres? që tu? Aleksa, më i me e vetë cili sport i pëlqen ma shumë? O plak, po shpresa sa emja, shpresa e krejtve, se shpresa vdes e fundit. Jo, e, po dhe ti Aleksi i krejtve, na këtu krejt, i krejtve janë Jo, jo, këtu. shpresa vdes e fundit për ne. Jo ti, më ti jo. Po, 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 jo, po, çdo kush e ka një, ka një shpresë. Po unë për vete e rob të shtëpisë. A, bo, të, çdo kush e ka ka një shpresë, unë i kam dy. O, Llogarit. o, Dëgjo, dëgjo, dëgjo. Veç Unë unë e shtash- kam shpresën e prisht. Dëgjo, unë futem trade tash. Edhe e mushi këto. Pam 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 pam. Unë e kam për buy, ajo më shko sell. Unë shpresën e kam derisa djegëm. Po, normal. Që është e fundit, që vje për dy numra mu djeg, një dit, për dy numra e 30, 0.30, u djegsha, shpresa eme ishte e fundit. Mu kujtove ti, fap jam kam shpëtu e kam dal 20.000 plus. Nëse s'është e vërtet 28, një gjë e tillë. Pasha zotën. Kështu që shpresa ishte e fundit. Unë pishëm të fët për këtë këtë kuptim. Për këtë shpresën, po, kuptimin e Një shpresës. biliard, Sa herë tash ti kur kur përmendet emri shpresë më shkon mendja këtij, nuk e di pse. Po se njeh shpresën, a Jo, nuk që e unë njoft as, kallzoj. asnjëherë ndonjë shpresë Jo. tjetër, Alex? Që unë të kallzoj, Alex. Që pse? Që pse të kallzoj unë? Po Jo, jo, prit, prit, prit. E, që unë e kallzoj e shpresë. Alexi ka qenë biliardist. Ki biliardi bira bira, e du shpresën se më e mira. Si? Ki biliardi, thash bira bira, e du Ai, shpresën se e, është më ti e si ti mira. marove me ato bira, ka pe bonja një, bonja mëre, na i gjo këti Albonit, që ky maroj i shkreti. Ky veç, veç me të bira ti ka. Rob të shtëpisë, ti mundesh më Bonja hallin, bonja Po qa hallin, kujto o, Alexi, Alex. ti mundesh, ti mundesh me më Mundesh qetësu. më bë këtë hallë Jo, shpresë. jo, ja për zotin, unë jam fanatike, unë nuk, nuk më i baj. Gjek ma lojën e shpresë njerë. Gjek ma Unë lojën. nuk Albo. më i ndihmoj. Për zotin, Ndihmo. unë nuk më i ndihmoj. Një mo më i shpresë. Jo s'ka lënë Terezi ka krejt, thotë Alex Po, ka një kjo hallë. mundet- Po, Po, Alex, ti, po ti bën një hallin se mundesh me me qetësu djalin e vëlla, ne që të ka shok. Po ç'a Po, jo. thua, ma, po, po i laqi e ti. Unë Veç ti më qetëson. Gjek ma lojën. Gjek ma lojën shpresë. Fillon Shpresë, loja nuk e Alban. di. Nuk e di shpresë se sa Veç- kanë bon. o, o e shpresë, u vesh Alban, tu sa që ti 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 e person. E shpresë. Ja, ja, digam, Alban, tu na që ky e lën lojën gjys. O Albo, u vesh. Tish? Ti e lën lojën gjys. Po vëllezër. Ja, si personi që e lën lojën gjys ti. Si më i me Elonën e lojën gjys ti e Për shpresa zotin, po fundit ti e për mu. lën, ti e lën lojën gjys. Po qysh muj me Elonën e lojën gjys ti e Po shpresa që si fundit për mu. po që si mashkulli e pasha të madhin Po zot. nuk po tham që jam i fortë, po tham që jam merakli. Po del lën lojën gjys. Po kirja, o o o, A Po me me bëjmë thonë, kështu? me hi, hi, e me dal s'dia del. Inshallah s'dal kur si t'hi. Jo. Si t'hi, inshallah s'dal kur. Do më thonë, des. Ama talon në gjys se prishet loja, shka? Qysh po menon talon në gjys? Prit një sekond, prit, prit shpresë, i lutëm, a na lini të folim me radhë. Po, më fal. Tiro Alban, qa thot kjo e lelo e ngjys, kështu burri jeti apo që është kës bythën bëj këngët njerëz pas ke Jo. Jo moral Hexvisha se kjo po paragjikon, ne të morën informacion, Po çka këto ora ti pis, se ti që ke djalë pis këto ma. ne të morën informacion, ne të mëtestoj. Dëgjoj se prej teje, prej teje, mund të Okej. hapë sa edhe unë, edhe më bjem rapan me provu sene që s'duhet. Kështu që, në këto ore, Ta provoj një herë une. Oho. Or ti Alban, Po Alex Visha, ti Lelo mund të më shpor pi Jepi jetë. fat gocës uj që si e se lelo e ngjyse. Pis djalë, ja zet qof. Shpres, E, kërë. shpres, çfarë loje po lujmë? Shtin ma kamën në gojë. Far budalle, hej Unë e luj loja të fleq ta shpreh. Ta Hej një dhomë. zotëruna. Shoma hej me zot- brill. Se Alexi s'ka forcë mi diru këto. Lesh ja thotë. Rem, shtin ma kamën në gojë. Jo ty, jo, jo, ty pasha të madhin Po, po, zot. po, po. Ti A mund i lyp, lutë ty- që të jo, jo, loje jo, me jo. Alexin ti? Ti lyp, ti lyp hu. Po humbe, Me- me- me qami çfi, humb. hu. A mund i lutë që të loja me A di Alexin? çka është huni? Huni, ti lyp hu. Mi, mi, mirë, hum, shtin ma bile edhe mos, mos ma nal hiq. A Ti më hu që, lyp. që këto loja veç me mu më është mi lujt. Ki s'pranon, ki do loj me kushte. Jo, ki thot, unë jam territorial, kam qef ta sundoj lojën vetë. Do me thonë që e, Mirë me mu, unë e për që ata bipi ti testi. Se unë, se ti mu më dënon loj. S'ma do të mirën, kurse ai kërkon drejtësi. Ai është lojtar, ai është lojtar shpresë territorial. Ai Unë thot, ma thash, le ta sundoj dru, ma lojën le si dru di unë. Re, kështu, se ty nuk të bën gjë thu, pra se është e hull ti drulli. Ti, mu mi jep Disa dënimet thutesh. në lojë ma të rona, për që ata unë edhe e prishi lojën. Kurse ki thot, unë jam territorial, kam qef Ky ta s'u ka sundoj e lyp, lojën ja, vetë. ja, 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 dallimi ndërmjet teje dhe Aleksit, ky nuk është të e lyp drunin, ti je të e lyp drunin. Jo, robt, unë kam qef m'ju dhonë drunin. Drunin një ta lip ti, Alban, robt. S'luj me Ude? ti, Alex. Unë kam S'luj, qef m'ju dhonë, robt. s'luj me ti, Alex, unë. Shpres, s'luj veç me Alexin se unë e po mësona. O, to. Ar budolle. Luj veç me Alexin, unë e po mësona. Po pi çdo profesori ka dalë një nxënës i mirë. Le të filloj loja. Jo, jo, vlla, jo. Biri njerë se s'bohet betin pal qafës. Biri luk. Praptoj e njerë. Jo, jo, ja, në qafë, jo se e, dje në Thai box e kam, e kam lëndu qafën. Në ku? Në Thai box. Nga e ka prej ardhin ki sport. Thai Mai. Pe Tajlande. Kështu që kujdes Alban se të thejnë midis. Nga cila anë e globit atë të rreh frima Alex Visha? Jam nga Shqipëria, vlla, jo. Po Alex Visha, Jam prej nga, Tetove. nga cila anë e globit atë të rreh frima? Nga midis Turkia, e je?